Kinguin vetë pësajti i cili ju ndihmon me blerën e lojrave të gjitha në Steam, në PlayStation dhe në Xbox me pritje deri në 8% me kodin GAFI. Po, oferta më e mirë që është se mundeni me blen 20% zbritje në FIFA, për lojën FIFA 2021. Keni pojena të ndryshme me shumë zbritje të ndryshme deri në 20%. Dhe po ashtu e keni një giveaway, po ashtu edhe keni edhe giveaway-in ku GAFI ju mundëson të fitoni lojra free në Kinguin. Veç duoni t'i përmbani disa regullave të thjeshta dhe të merë një pjesë në giveaway. Linkin e keni në description, mos harroni me kliku. Hello, unë jam Kimi, kjo është Alara, sa jemi që për gjumi. Sot jemi të bo video. Fal. Ke, kjo është Gafur. Oh, Gafuri. Kjo është Ameti, ja përziva jam në ndjallit të Gafur. Mami, kire? Ha, po, PlayStation, na lodhe me këtë PlayStation. Mami, kire? Po, mira, ja pas ka prej flok, ja ka knaq, kret. Nejse, sot jemi të bo video, se jemi të bo surprise me Gafin. Jemi të shku në Kosovë. Këta se din kërkush përveç Gafit. Se për shumë i për mo. Një video s'lën me boj. Katastrofë. Edhe, kom stres. Tash, kemu një spektuit. E një 2-3 orë që shtu diqka. Ta këqyrim tash. Hajde me bismillah. Jo, përshëndetje gjithve. Unë jam Gafi. Ora është 5 mas dite, edhe është ora borë. Po bjenë borë, këtë video për boj, se jakëtën e kumë lënë në kerë. Jom të da që thashtë për momentin të shku në kerë edhe kumë shku dhe në restorant, po arsyeja që bëjë këtë video është se kumë shku dhe në aeroport, me marë motrën temë që po vje për Finlandës. Po kërkush hala nuk për din që ka marë, do më thonë veç unë e di që unë kumë shku me marë, edhe mi a bo surpriz t'i në qpis. Po mushët. U mush bor, BMW-ja. BMW-ja u ka mush me bor, se kum dhe, si shton ditën. Hajta këqyrë me padhez me njëherë. BMW-ja në ftoft. Në këtë ftofta padhez. Ov. Me njëherë. Mashallah. Po kalzon që është 1.5 temperatura. Talqojmë nxitin këtu. Karikën, veç pak, në gjoma, najsë është, bukur është. Që e qëtu veç se erda në restoran, edhe e porositja një hamburger, thasht të hapa nëse më njësë. Bobi, mami, din se kanë se që kam i prit më vonë, ka ora 11:30 si natës, i që atërë besojmë rinë në Prizren. Motra më thiri, më jamroj, tha, Gafta ka mu vanu aeroplani tha një orë ma vonë. Dhe i thash oke, thash co është problemin, thash ku marrë, thash të kështu, edhe që vënot nuk ka lidhje. Vesë sa merë hamburgeri, edhe të ngina pak se unë t'jom. Po më u pas ka bo. Do është alo si keni provu hamburgerat të Gafi. Për kemë që si keni provu, duhe një marmi provu hamburgerat. Bukurat të Gafit dhe të shishme. Bof një Gafi, fa e mdjel. 3 hours later. Erdhëm në aeroport. Edhe pepresim tash disa vjen. Aeroplani prej Finlandës, qyteti Turkut. Është një, do më thonë, një në vanu te për disa u kanë nisë. Me ardh, edhe tash duhet me prit një orë e gjysë për nga bje me prit këtu në aeroport. Qpis nuk pedin, kërkush, veç motra e me madhe, dhe më thonë mami Jusufit. I kemi tregu që po vind për arsye se mos me më thirë babi, se babi e ka zanot me më thirë
500 herë në ditë, nëse gafi del diku, ai kam më thirr patjetër. Jo më ku jom, ai duhet me ditë patjetër, po unë gjithë nuk i kallzoj. Edhe gjithë i thom kom dal, për çfarë mos më pengo. Edhe nëse doni të ditë se kush otum xhiru, e kom një shok ku ka dal 2-3 herë ose 10 herë te unë në vlog, ai është oktaj, po kurse keni pa. S'po di ato dashme dal që tashmë vit në vlog, a do me dal? Ja, ja. Jo, surpriza. Surpriza? Ok, uh-huh. Ftyra ti në të met Anonymous. Ska, vesh zonin keni mi janë, me pas keni me pas. Me me pa që farë pozit dhe ta shau chill është, cigarën ngojt. Edhe kështu. Me presin motrën me dy fmite saj, me Alaren edhe me Ahmetin. Kër komi kap, komi nuk, komi a hongrë faqet. Shem pas pak. Edhe 20 minuta vesh në kanë met. Në ardhë aeroplani. Po presin. Tu ti se na kena marrë me bombardu këtu. Me altia. Bye bye. 3 hours later. Çuni çuni se ke ardhur në Kosovë. Kan flet fëmia në gjumë. Tu ora u bo 3 i mëngjesit. Hajtë se tash këfilën. Në shpi ata. Aeroplani na ka dështu, na ka vonu, por ata shyje kemi orë që ka gjivon. Kështë këtë një gjithë? Shumë e fëmija ty? Shumë e? Ha? Shumë e? Kështë ka arë? Alo? Alara? Shhtë! Shuni, shuni. Tiki. Shuni, shuni, shuni. It was at this moment that he knew. He fucked up. Kes një recit? Qire, qire kushtar? Andara? Andara? Surprise! Kur jo se bo. Ahmet. Ku e dat madjali? Di. A ti ardhi ditë ja? Mo humor ashtu. Surprise. Ne posto la scovo. No. Ne posto. Ci credo, eh. Ci credo. Da cinese. Ah, ci vuole il giù. Io una cina ne ho da cinese. Qui un buon uno, beh?
Dash ku më ardh, thash di shka tha. Jo, ta ftoja. Edhe Bella u tranu. Bella, që Bella? Bella! Ta da! Edhe për fund, ja pra, ku është fundi këtu, veç sa editova videon, edhe... Nime, hajde një dilni o dyja këtu. Hajde në drejqurin një herë. Do më thonë, këta janë dy modrët e mija binjake, një ftyre kanë, si shpeshini. Një edhe një, do më thonë vesh një jonë këta, si jonë dy. Unë jam tjuk. Edhe videon vesh sa e përfundum, edhe e pom që vesh 9 minuta e diqa ka dollë, thash hajtë të bëj edhe një përfundim, se nuk e kena bu hiq. Pra që kjo ishte gjithë shka e pot për vlog, nuk e ku me ditë shka, me thonë që kena zonë disa pjesë po senet matë mira, që na mesin kujtim si familje dhe juve që do më thonë muni me po reagimin tonë, është të kjo video, ja. Ju falenderojmë shumë edhe njerë, boni shumë like-a për këtë video. Video të rodhës keni mi po disa challenge-a me qëtë ftyrën që tu. Do shta edhe me këta dy ftyrat e njëta në ropa me. Etjerë. Kaloni mirë, mos më vull subscribe channelin. Klikoni butonin një like, lini një komment që farët keni qef. Edhe kaloni mirë. Bye bye.